Pas shtyrjes së 7 seancave paraprake, gjykata e Vlorës ka vendosur këtë të premte ndarjen e çështjes për ngjarjen e ndodhur në gusht të vitit 2022, ku mbeti e vrar nga skafi vogëlushja Joana Avdia. Gjykata ka vendosur që Arjan Tase, ish punonjës i policisë që shkaktoi tragjedinë, të gjykohet veçmas nga 8 punonjësit e policisë së Imarës, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. I pranishëm në seancën gjyqësore ishte gjyshi vogëlushës Ismet Avdia, i cili ka kërkuar që drejtësia të bëjë punën e saj. Ndarja e hetimit sipas tij kërkon për të lehtësuar palët, ndërsa shtoi se kërkojmë drejtësi që tragjedi të tilla të mos ndodhin sërish. 7-vjeçaria Joana Avdia humbi jetën në gusht të vitit 2022 tragjikisht, teksa po lahej në bregun e detit pasi u godit nga një gomone e cila në kundërshtim me rregullat po lundronte brenda kordonit të sigurisë. Tragjedia u shkaktua nga policia Arjan Tase, i cili po lundronte në mes të pushuesve teksa po laheshin, edhe për shkak të një manovre të gabuar i mori jetën të miturës. Tase ka qenë ish shefi policisë në Imar, ndërsa kur ndodhi gjarja, ai mbante postin e shefit të policimit në Elbasan. Familja Avdia me origjinë nga Tropoja kishte ardhur për pushime në atdheun e tyre, pasi prej vitesh jetonin në Angli. Tragjedia sodhi reagime të gjithë opinionit publik, ku disa ditë më rrallë u zhvilluan dhe protesta. Kjo tragjedi sodhi dhe reagimin e policisë, e cila bllokoi të gjitha mjetet lundruese në të gjithë vijën bregdetare, ndërsa edhe këtë vit kontrollet dhe ndëshkimet për drejtuesin e mjeteve lundruese që shkelin rregullat janë shtuar dhe ka një kontroll të intensivshëm nga policia.